Por ty, biri im i shtrenjtë, një ditë prej ditëve do të moshohesh si plak dhe sjelljet e mia nuk do të jenë më si më parë. Të lutem, më jep kohë nga jeta jote dhe nga durimi yt që të më kuptosh. Biri im i shtrenjtë, kur të më dridhen duart dhe të më bie ushqimi, dhe kur nuk do të kem forcë që t'i veshi rrobat e mia, të lutem të bëhesh i durueshëm me mua. Për ty, biri im i shtrenjtë, kur rrobat do më flliqen dhe nuk do të më vjen era e mirë, rikujtoji momentet e fëmijërisë tënde, Ku shumë herë të pastrova që të dukesh i bukur dhe që të vijë aromë e mirë. Kujtoji gjërat që të kam mësuar, unë të kam edukuar, unë të kam shkolluar, unë t'i kam larë rrobat e tua, unë të kam ushqyer, dhe unë jam ajo që të kam mësuar se si të ballafaqohesh me jetën tënde. Biri im i shtrenjtë, mos u bezdis nga memoria ime e dobët dhe fjalët e mia që dalin me vështirësi kur flas me ty. Të lutem, më kupto dhe mos u zemro, sepse zemra e nanës ty shumë të do. Biri im i shtrenjtë, kur këmbët e mia s'më mbajnë dot, Dhe do të kërkoj prej teje që të më dërgosh ndonjë vend. Të lutem, më dërgo dhe mos më hidhro. Biri im i shtrenjtë, mos të vjen turp që të më kapësh për dore. Sepse do të vijë koha që edhe ti kur të plakesh do kesh dëshirë që dikush të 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 mbajë për dore. Biri im i shtrenjtë, Dije se jeta ime është ka fundi dhe për këtë arsye qëndro me mua dhe mos u largo shumë. Isha me ty kur linde dhe qëndro me mua kur do të vdes.